Gidli, e kurimlika? E kurimlika? Kurimli avi. Avi? Mi e fata e gje? Ani mi mashkal. Mashkal, ma dhe mashkal. E, një së pera se në të në rogëta. Lopo? Lopo i le? Lopo i e latë, lolo. Rako? Në buqa që i gjaru mi të lëvi. Abe, a kërë të të shtetë në që ka tëre? Pa nuk kanë e nofish këpucëti. A, kef lëkem? Karashova? Mitsujan. Mitsujan, atlishtë.